Horoskopi ditori i datës 9 tetor 2024 i njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 qinjet zodiakale. Për të mos humbur asnjë zhvillim informativ, kuriozitetet, por dhe zhvillimet astrologjike ju ftojmë të abonojeni në kanalin tonë YouTube në Publial duke ndikur të parë dhe duke bërë subscribe. Shenja e parë zodiakale Dashi. Sot keni për të patur një lajm shumë të mirë që do t'u ambush zemrën me gëzim. Nëse keni një lidhje, do të kaloni momente të paharrueshme me atë që keni në krah dhe do t'i bindeni plotësisht, sepse ai është i duhuri. Demi. Për shkak të ndikimit të keq të hënës sot ka rrezik të influencoheni shumë nga të tjerët, të mësojeni ndonjëherë të thoni dhe jo. Nëse jeni në një lidhje, ka rrezik që sot fillojnë debatet e forta për disa çështje shumë delikate. Binjakët. Plutoni nuk do t'ju ndihmoj të keni ditë shumë të mirë, në tërsi do t'jeni goxha nervoz dhe nëse keni një lidhje nuk do t'arrini dot të mbani marrëdhënie të kënaqshme me atë që do t'keni në krah dhe debatet do të vazhdojnë. Gafordia. Sot do t'jeni në humor të shkëlqyer dhe në përgjithësi gjërat do t'jenë në çdo fushë ashtu sikurse duhet. Nëse jeni në një lidhje, Merkuri, Marsi do të nxjerrë një situatë dialoguese dhe më pak agresive. Marrëdhëniet do të mbrohen goxha dhe emocionet do të shumëfishohen. Luani, ka rrezik që sot të zhytini në kujtime jo të mira dhe do të mërziteni shumë. Nëse keni një lidhje, do të futeni në kriza tepër të thella. Do të jeni gjithkohës me nerva dhe do të kapeni dhe me gjërat më elementare. Virgjëresha, sot do bëni të pamundur të sqaroni situatat e paqarta dhe do të zbuloni disa të vërteta. Nëse keni një lidhje, do t'i bëni pyetjet e duhura partnerit dhe do të arrini të sqaroni njëherë mirë dhe për disa probleme që ju kanë dalë. Peshorja, pavarësisht pamjes nuk do t'jeni aq të fortë gjatë kësaj dite, në shumë momente do të ndiheni vërtet delikat dhe pa fuqi. Nëse keni një lidhje do të lëndojnë shumë fjalë të partnerit, por nuk do të bëni veten që të dilni jashtë kontrollit. Akrepi, dielli do të shtojë imagjinatën gjatë kësaj dite dhe do t'ju ndihmojë të zgjidhni disa vështirësi që keni patur, do t'jeni në humor e akoma dhe më të mirë. Nëse jeni në një lidhje do të kuptoni se nuk është gjithmonë e rëndësishme të jetosh me pasion për të qenë i lumtur. Shigjetari. Një ditë e mbushur me gjallëri, alegri dhe me ngjyra do të jetë kjo e sotme, do të keni dëshirë të lëvizni, të njihni vende të reja dhe të eksperimentoni. Ju të dashuruarve sapo t'ju joshin dhe do t'ju bëjnë propozime interesante, nuk do të tundojnë as pak për të shkuar në një moment të caktuar. Bricjapi. Sot do të merrni shtruar dhe do të shtoni pozitivitetin. Nëse keni një lidhje, do të keni besim tek partneri dhe do të ndiheni gati të pranoni propozimin që ju ka bërë. Për ju që keni filluar një etapë shumë të re dhe të bukur më parë, duhet të falenderoni yjet. Ujori, sot duhet që gjithkohës të jeni me ije dhe të urdhëni në çdo situatë që mund të keni në ëndrat tuaja. Nëse keni një lidhje me partnerin, do të jeni shumë xheloz dhe do të kërkoni që partneri të mos kthej sytë në asnjë vend. Peshqit, Venusi do të bëjë shumë këmbgulje sot dhe nëse do të arrini të bëni çdo gjë që dëshironi. Nëse keni një lidhje, zemra do t'ju ndihet akoma dhe më mirë. Do të kuptojeni me shikime me partnerin dhe kur të jeni vetëm do të dëshironi sikur më parë.